Jetmiri është banori që rështuar shtëpis më të famshme në Shqipëri mbrëmjen e së shtunës. Pavarësisht se kanë kaluar vetëm pak ditë nga hyrja e tij, Jetmiri është ndruar në një personazh mjaft të komentuar në media, por edhe në shtëpi. Së fundmi, një ndër veprimet që ai ka bërë në ambientet e shtëpisë ka habitur banorët. Jetmiri ka vendosur që të marrë disa batanie dhe me ndihmën e disa karrikeve ka krijuar një stres dhe ka qëndruar i vetëm. Kam nevojë për qetësi, i ka thënë Jetmiri Ledionos, kur kjo e fundit i është afruar. Kjo situatë është komentuar edhe nga Ilnisa dhe Juli, të cilët mendojnë se të gjithë këtë Jetmiri po e bën për vëmendje. Jetmir Salaj, edhe pse ka vetëm pak ditë qëndrimi në shtëpinë Big Brother, u zgjodh lider i shtëpisë. Këtë herë zgjedhja u bë nga votat e publikut, ku mes shumë duar trokitjesh Ledion Liço lexoi zarfin me rezultatet e votimit nga publiku. Jetmiri me marrjen e detyrës si lider u vu para një detyre. Ai duhet të ndante banorët në çifte dhe bazuar në ndarjen që Jetmiri ka bërë, 7 nga çiftet e krijuar do të shpëtohen nga votat e publikut. Dhe çifti i fundit që mbetet si më pak i preferuari do të përballen kokë me kokë me njëri tjetrin në fund. Rezultati i çifteve të cilat shpëtojnë do të komunikohen ditën e shtunë, duke mësuar kështu edhe çifti më pak të preferuar që do të shkojnë në një televotim mes njëri tjetrit për të martën e 12 marsit.